Ne ju flasim nga studio kryesore A2 CNN, ku ne vazhdojmë të transmetimet e drejt për drejta nga Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike. E kemi ndjekur nga afër në fakt që pas orës 11 kur edhe filloi punimet, nga përshëndetjet e shumë prej anëtarëve të Partisë Demokratike e deri tek kryetari i rikonfirmuar Sali Berisha, i cili ka mbajtur një fjalë të gjatë për të gjithë pjesëtarët atje në Pallatin e Kongreseve për rreth 60 minutash, ku edhe ka prekur disa prej temave kryesore, mes të cilave ai ka theksuar se nuk ka humbur kurrësi besimin tek demokratët. Partia jon, se ai është përballur me sfida të vazhdueshme, por ne i kemi përballuar ato. Madje kryetari Berisha ka pranuar se dhe ka bërë edhe gabime, por ato i ka korrigjuar. Por gjë më kryesore që ka bërë është se nuk e ka humbur kur besimin tek Partia Demokratike. Pas këtij fjalimi ka patur edhe zhvillime të tjera në kuvendin e Partisë Demokratike. Do të lidhemi me gazetarin ton, Anesti Baramema, i cili e ka ndjekur nga afër atë. Anesti, unë të përshëndes dhe mirë se vjen. Flasim pra për gjitha vendimet e marra ditën e sotme, që nga ndryshime statutore edhe deri tek diaspora. Tashmë demokratët do të kenë një statut të ri, një statut me më shumë vend për gratë, më shumë vend për diasporën, me një kolegj kryetarësh më të fortë, me një platformë për digitalizimin, ku tashmë demokratët do të kenë lista të anëtarëve të përditësuara një herë në 2 vite, do të kenë një këshill kombëtar me kompetenca më të shtuara, por dhe një strukturë të re se takon primareve për të krehur listat paraprake më tej për të shkuar tek anëtarët e Partisë Demokratike për të votuar. Demokratët pas këtij kuvendi kombëtar me sloganin e ri për të rritje kanë ratifikuar ndryshimet statutore për Bashkimin Diversitet të 2024-s, ndryshime që janë miratuar nga Këshilli Kombëtar dhe ratifikuar ditën e sotme, po ashtu kanë në duar një rezolut për dënimin e asaj çfarë ka ndodhur në zgjedhjen e 11 majit, ku ata nuk i njohin të zgjedhje edhe me këtë vendim të Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike. Ndërkohë, pritet që në orë të vim, demokratët të kenë edhe Këshillin e ri kombëtar, ku tashmë 1100 delegatët e Kuvendit Kombëtar janë duke votuar dhe duke zgjedhur mes anëtarëve burra, gra dhe tek të rinj. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha pak minuta më parë kreu procesin e votimit dhe tha se këtu nis për të rritja mes kandidatëve për Këshillin Kombëtar, ka shumë emra të rinj, tha ai, ka emra të shuar dhe kishte pasur shumë të vështirë për të vendosur atë listë me 420 emra. Nga këta 420 do të zgjidhen 200 e mëtej dhe 120 të tjerë janë të koptuar si kryebashkiakët, deputetët, ish kryetarët e Partisë Demokratike, ish presidentët që kanë ardhur nga radhët e Partisë Demokratike dhe në total numri shkon 320. Procesi i votimit vjen ende, po ashtu dhe punimet e Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike, ku janë folësit jashtë rendit të ditës që po shpalosin vizionin e tyre, problematikat që ata po deklarojnë se duhet që Partia Demokratike të zgjidhë, por edhe se si duhet që kjo forcë politike të shohë në të ardhmen. Pikërisht në këtë moment, Anesti, duke folur zoti Belind Kolliçi, ne shkëpusim lidhjen tonë për të dëgjuar zotin Kolliçi dhe pastaj do të rikthehemi sërish së bashku me lidhjen tonë të drejtë. Faleminderit, Anesti. Që bllokoi projektin politik kriminal, i cili synonte izolimin përfundimtar të opozitës në Shqipëri. Pjesa e parë e skenarit ju doq në duar autokracisë elektorale, që kërkon me çdo kusht vijimin e tij, shndërrimin e Shqipërisë në një vend ku rotacioni të jetë realisht i pamundur. Ajo që ndodhi në zgjedhjet lokale të vitit 2023 synonte zhdukjen përfundimtare të partisë së parë opozitare në vend. Pa vull, pa logo, pa financa, pa minutazh mediatik, por me të vetmin parim që pushteti kriminal i Ramës nuk ka arritur ende ta blejë rezistencën e demokratëve patriot, ne u futëm në një fushat më të pabarabartën në historinë e pluralizmit shqiptar. Mbrojtja e Partisë Demokratike në fakt u njësua me mbrojtjen e vet idesë së demokracisë në këtë vend. Përballë kishim jo vetëm administratën, propagandën e egër, por dhe një model të tërë pushteti që funksionon si korporat e frikës dhe e shantazhit. Edhe pse ne gjithë e dinim, edhe pse unë personalisht e dija, se kisha përballë organizata kriminale, përfshirë dhe atë 5D-n, hoqador nga ulësja e sigurt e Kuvendit Republikës Shqipërisë, për të kërkuar votbesimin tuaj si kandidat në garën për Bashkinë e Tiranës. Ende sot, u jam mirënjohës mbi 100.000 qytetarëve që votuan kundër makinerisë së shfrenuar elektorale të rilindjes, jo veç për një kandidat,
por për të drejtën legjitime për të mos u ndjerë peng në qytetin e tyre. Ato vota faktuan se ne ishim përfaqësues të shqiptarëve që refuzojnë modelin kriminal të një narkoshteti, që refuzojnë shpopullimin, vrasjen masive nga ndotja e ajrit, lëngimin e arsimimit të fëmijëve. Pas të gjitha shpifjeve dhe goditjeve diabolike, monstruoze, që morëm në fushat, unë dhe zbashku ju të gjithë që jeni në këtë sallë e të gjithë demokratët e kryeqytetit. Nuk quam në asë një moment në mendjen tonë faktin që të ndalonim, por përkundrazi, betejën e kishim si një mision për të zhdukur një herë mirë farën e keqe në krye të qytetit tonë të dashur. Dhe të gjithë bashkë ja dolëm që Erion Veliaj sot të jetë aty ku e meritonte prej kohësh. Zgjedhjet humbën një kuptim të plot dhe funksion në tyre, por ne nuk u ndalëm, sepse premtimi i rithemelimit që atuja e vetme për demokratët. Pushteti nuk kërkonte vetëm të fitonte ndaj Partisë Demokratike, por ta kthente atë në një relike muzeale të tranzicionit shqiptar, në një simbol pa forcë, një emër pa nerv, një opozitë dekorative që duhet të ekzistonte vetëm si një alibi për fasadën demokratike të regjimit. Në 2020, edhe pse jo me rezultatin që punuam të gjithë bashku, edhe e kërkuam fakt, sepse garonim përballë një partie narkoshteti, sërish ne në këmbë na mbajti rezistenca. Trokitëm në çdo organizatë ndërkombëtare për të faktuar se në Shqipëri tashmë nuk ka më zgjedhje, por ka farsë elektorale. Nuk ka më program, por ka patronazhist. Nuk ka më vizion, por ka grupe kriminale. Sërish demokrat, ne bashkë ja dolëm. Sot çdo kancelari ndërkombëtare është e informuar mbi shtetin kriminal dhe patronazhist të Edi Ramës. Faktet e opozitës tashmë janë 32 kushtet e shtuara për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Sot opozita shqiptare nuk konsiderohet më si problemi, por është alarmi që gris perden e hekurt të propagandës dhe lobuesve të autokratit Rama. Leta themi troç. Nëse rithemelimi nuk do të kishte ndodhur, sot ne nuk do të mund të diskutonim për një riset, për modernizim, për ripërtëritje apo për rotacion. Do të diskutonim vetëm për fundin politik të opozitës shqiptare. Andaj, rithemelimi ishte kushti i parë i shpresës, momenti kur Partia Demokratike refuzoi të firmoste kapitullimin. Nuk do të kishte të ardhme politike të Partisë Demokratike pa atë refuzim historik për të dorëzuar, dhe kjo në fakt është një merit e demokratëve, e njerëzve që qëndruan këtu, sepse nuk kishin më asgjë përveç bindjes tyre. Në kohën kur shumë kush largohej nga politika si nga një ndërtesë në zjarr, demokratët hynë sërish brenda saj për ta shpëtuar atë. Dhe kjo nuk do të harrohet kurrë. Por sot, pikërisht sepse e shpëtuam Partinë Demokratike pas rezistencës, pas betejave, pas mbijetesës, ne të gjithë kemi detyrimin moral të bëjmë pyetjen që ndan partitë historike nga ato kalimtare. A e shpëtuam ne Partinë Demokratike vetëm për ta mbajtur atë gjallë, apo për ta bërë më të madhe se vetja? Dhe a u përmbush plotësisht premtimi i rithemelimit? Rithemelimi ishte premtim për ripërtëritje politike në kuptimin më fisnik të fjalës, një parti demokratike më e hapur, më moderne, meritokratike, më tërheqëse për shoqërinë shqiptare. Ndaj, ky kuvend duhet jetë prova jonë gjenerale para shqiptarëve, si për reflektim të sinqert, ashtu dhe për gatishmërinë si një qeveri në pritje. Le të bëjmë, të dashur miq, disa pyetje të pashmangshme. A e ndjen sot veten plotësisht në shtëpinë e vet i riu shqiptar që nuk pranon të jetë me standardin e ulët të këtij regjimi? A e gjejnë veten tek ne profesionistët që u përjashtuan jo sepse nuk dinin, por sepse nuk u përkulën kurrë? A e ndjejnë Partinë Demokratike si adresën e tyre intelektualët që refuzojnë propagandën si një mënyrë jetese? A i kemi afruar realisht ne gratë dhe zonjat e këtij vendi, ato që mbajnë familjet, bizneset, universitetet, spitalet dhe institucionet? A e kemi bërë ne PD-n, shtëpi natyrale të diasporës shqiptare, të atyre që u larguan jo nga mungesa e dashurisë për Shqipërinë, për vendin e tyre, por nga mungesa e ajrit dhe meritokracisë për të jetuar një jetë normale në vendin e tyre? Dhe pyetja më e rëndësishme, a kemi ditur ne t'i hapim dyert për mendjet novatore, për energjitë e reja, për ata që nuk kërkojnë privilegje, por që kërkojnë vetëm një hapësirë për të kontribuar?
Koha e mbjetesës dashur miq u mbyll, dhe një parti që ka kaluar përmes zjarrit nuk e ka luksin të sillet si viktim, sepse ne nuk kemi qenë të tillë në rithemelim e nuk mund të jemi të tillë në ripërtëritje. Dhe këtu dua të ndalem tek një çështje që kërkon pjekuri historike nga secili prej nesh. Unë besoj se demokratët nuk e kanë luksin të fragmentohen pafundësisht në parti të vogla, që ushqejnë nga të njëjtat plagë, nga të njëjtat zhgënjime dhe nga e njëjta histori, sepse përballë në fakt ne nuk kemi një kundërshtar normal politik, por një sistem që ka investuar prej vitesh e vitesh me radhë në përçarjen e çdo alternative që realisht mundet të rrezikojë regjimin. Ndaj sot, më shumë se kurrë, ne të gjithë duhet kuptojmë se bashkimi nuk është një kompromis dobësie, por inteligjencë politike për të kuptuar të gjithë momentin historik politik. Dhe momenti historik është ky: ose opozita bashkohet rreth një projekti modern të hapur serioz qeverisës, ose regjimi do të vazhdojë të fitojë jo nga forca e tij, por nga copëzimi ynë. Pushteti aktual nuk mbahet vetëm nga propaganda, por edhe nga perceptimi se alternativa ende nuk është bërë shumicë morale. Detyra jonë, dashur miq, dashur demokrat, dashur shqiptar, është të bindim Shqipërinë se Partia Demokratike nuk është më vetëm partia e rezistencës, por partia ku mund të bashkohen energjitë më të mira të këtij vendi. Në Ballkan, pushtetet nuk bien vetëm sepse lodhen, por edhe kur njerëzit fillojnë të besojnë se alternativa në fakt është më e sigurt se frika. Ky është misioni ynë sot. Jo thjesht të fitojmë zgjedhjet e ardhshme, por të rikthejmë besimin se politika mundet të prodhojë ende dinjitet, standard dhe shtet. Dhe ky në fakt është riseti i vërtet i Partisë Demokratike të Shqipërisë. Ju faleminderit. Faleminderit zoti Kolliçi. Ftoj në podium Azem Hajdari. Përgatitet Greta Bardeli. Anesti, kemi dëgjuar zotin Belin Kolliçin në këtë moment edhe mesazhet e tij. Unë do doja që së bashku t'ju riktheheshim edhe një herë mesazheve të dhëna nga kryetari i sërish i zgjedhur i Partisë Demokratike, zoti Sali Berisha, i cili foli për rreth 60 minuta përballë të gjithë të pranishmëve në Pallatin e Kongreseve. Nga rithemelim në ripërtëritje, është një devizë e cila pa diskutim që përfaqëson një strategji apo filozofi të tërë mbi të cilën do ta mbështes punën e saj të ardhme Partia Demokratike. A mund ta flasësh pak më shumë në lidhje me mesazhet të cilat dha kryetari i Partisë Demokratike zoti Sali Berisha? Ishte një fjalim i gjatë ku zoti Berisha foli për shumë çka, duke nisur që nga lufta e brendshme e Partisë Demokratike, nga problemet e saj të 4 viteve më parë që tashmë janë të i kaluar, nga momenti kur kjo forcë politike u rithemelua në atë çfarë ndodhi me bashkimin, ku zoti Berisha premton se do të ketë një ripërtëritje të Partisë Demokratike në të gjitha nivelet e saj, duke arritur deri tek majat, po zoti Berisha. Po ashtu ka folur edhe për pastrimin e shtëpisë, një frazë që ka përdorur për herë të parë pas daljes nga rrethë shtëpiak gjatë 2024-s, ku në fjalimin e parë zoti Berisha artikuloi për herë të parë këtë term, pastrimin e shtëpisë, ku ai ka pohuar edhe këtë herë se do të vijojë me pastrimin e shtëpisë. Por në këtë fjalim zoti Berisha foli edhe për të ardhmen e Partisë Demokratike, duke pohuar se demokratët kanë një program të qartë ku për të qenë në qeveri, duke u fokusuar më shumë tek ekonomia. Njësoj siç ka bërë edhe tek programi elektoral për zgjedhjet e 11 majit, ku në fokus të gjithë programit ka qenë ekonomia. Zoti Berisha premtoi rritje pagash, rritje pensionesh, minimumi etik, dhe sipas tij, kjo forcë politike është gati për të qenë forcë qeverisëse në të ardhmen, jo vetëm në 2029 kur të ketë zgjedhje, por edhe nëse do të ketë zgjedhje të parakohshme. Anesti, unë do doja të ftoja të rishikuesit për të ndjekur një material më të zgjeruar të asaj çka përmbajtje dhe fjalimi i kryetarit të Partisë Demokratike zoti Sali Berisha, ndërkohë që ne bashkë ndahemi këtu për momentin. Faleminderit edhe miru dëgjofshim. Të nderuar të rishikues, ne vazhdojmë me pjesë të fjalimit të kryetarit Berisha. Në këtë moment, në mënyrë eksklamative, mund të shtroj pyetjen çfarë rrugtimi, çfarë marathone jashtëzakonshme e marathonomagëve si ju. Unë e dija mirë, kishim një rrugë të vështirë. Na prisin beteja
të egra. Unë jam mirë narkoshtetin që ishte instaluar në Shqipëri. Ajo çka unë nuk kam gabuar kur, nuk kam gabuar në besimin ndaj jush. Jo. Kur dukej se edhe tokën, edhe qiellin e kishim kundër nesh. Po u ngritëm në atë kohë sepse ishim të pathyeshëm në besimin ton tek e vërteta. Gardian të pluralizmit politik në Shqipëri, gardian të sovranitetit kopik shqiptar, të lirisë, të dignitetit njerëzor. Narkodiktatori, i mbështetur fuqishëm nga monstra e njerëzimit, George Soros, bëri gjithçka të eliminonte Partinë Demokratike. I mori vulën, i mori flamurin, ja hoqi emrin, financimet, në mënyrë që ta ndrynte atë në banesë në harres historisë. E izoloi përkohësisht nga mbar bota. Por ne, në ligjin tonë, në themelor, që sa herëzohemi ngrihemi përsëri, vazhduam betejën tonë. Se të gjithë keni nga një emër të përveçëm, të gjithë keni ndonjë shkurtim lidhatues, të gjithë keni nofkat familjare, por të gjithë keni një emër të përbashkët, dhe ky emër i përbashkët e farktuat vetë. Të gjithë emri ju i përbashkët është të pamposhtur. Të pamposhtur. Kur e nisëm, fitoria askund nuk vegonte në horizont. Po unë ju jap ju fjalën deri që kur nuk do të mirja përsi për të drejtoja ju, po të mos besoja tek fitoria. Ne për një betejë tret fuqishme për të përmbysur ramadurën e Europës. Sot nuk jemi me forca politike që lufton në mbrojtje. Jo, sot jemi forca politike në kilometrin e fundit, në kilometrin që ecim drejt fitores. Detyra jonë numër 1, që ja u kemi borxh demokratëve dhe shqiptarëve, është ripërthitja. Ja ku jemi këtu, tu themi shqiptarëve, se për ne, njerëzit që adhurojnë kombit dhe flamurin e tij, për ne, flamurin kombëtar do mbetet në gjysmë shtiz, gjersa flamuri votës lirë të shqiptarëve të valvitet krahti. Është betejë për flamur, për të rikthyer shqiptarëve votën e lirë. Kush e thot se demokratët nuk kanë program? E thonë ata të cilët nga Bgjezi Gjerndark mbajnë nison, e partisë që ju rrëmbeu ëndrat shqiptarëve, e partisë që u shkelmon ëndrat shqiptarëve, e partisë që la Shqipërinë pa ëndër, partisë krimit. Rikthehemi tek ata të cilët numërojnë kafshatën, minimum jetik, 2 fishim dhe 3 fishim në pensioneve, me një objektiv. Unë nuk them se do të kapim Gjermaninë, se do të kapim Italinë apo Francën, por them se do të dalim në kryet rajonit për rroga dhe pensione, sepse kemi qenë, sepse ishim. Shqipëria është eksportues kryesor krimi, është eksportues i parë i kanabisit. Shqiptarët e Edi Ramës, të lidhur me Edi Ramën, janë transportues kryesor të kokainës nga Europa, nga Amerika Latine në Europë.
e pat avatarin Skënderbeu. Çfarë më erdhi në mendje? Sigurisht që Skënderbeu të frymëzon më shumë se çdo gjë tjetër, se po ta marrim të heroin ton, të gjithë kombet kanë heroj. Po ky heroj ynë e ka një mesazh që nuk e ka asnjë komb tjetër. Mesazhi i tij është që edhe i vetëm mos u dorëzo, sa i fiton të betejat. Ta lam me një, tani rikthehemi te avatari, tek Skënderbeu avatar. Unë thot, kushtova $100, 100 euro. Djela 4 milion. Shikoni miq, përdorimi të mërshëm i teknologjisë për të vjedhur këta nga Edi Rama dhe organizatat e tij kriminale. Jo, ne do përdorim teknologjinë për transparencën më maksimale. Do përdorim urtësinë artificiale, digitalizimin, blockchain, në mënyrë që të jemi sa më afër qytetarit. Në mënyrë që të përgjigjemi sa më shpejt, sa më saktë kërkesave të panumërta të qytetarëve dhe t'i japim fund sagës mundimeve të tyre që i detyron ata të largohen nga Shqipëria. Partia Demokratike për të ripërthënë ka nevojë për një riorganizim të plot. Partia Demokratike është partia e seksionit. Është partia e seksionit, partia e seksionit. Ndaj dhe ne rikthehemi tek seksioni për ripërtritjen e tij, për fuqizimin e tij, për armatosin e tij me mjetet më të fuqishme të teknologjisë bashkohore në mënyrë që të përmbush detyrat e tij. Shënojmë kthesen. Duhet të ridimensionojmë rolin e grave, rolin e trive, dhe të vazhdojmë të ecim sigurt drejt objektivave tona. Kilometri i fundit nuk është një kilometër i lehtë. Jo, se them që është i lehtë. Në marathon të gjithë e dinë se cila është pesha e kilometrit të fundit, por nuk ka kilometër më frymëzues se ai. Kur ke arrit aty, kur ke arrit kilometrin e fundit, bota duket e jotja. Ndaj dhe ne, në këtë kilometër, të nërmarim çdo vendim, çdo mas, për ripërtritjen e partisë. Ripërtritje, ripërtritje, ripërtritje. Ky mesazh mbart në vete shpresën e pashur të shqiptarëve. Shpresa është forcë, forca është shpresë. Rrofshi ju, rrof Partia Demokratike, rrof Shqipëria. Fitore, fitore, fitore. E teksa zoti Sali Berisha po fliste në kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike, Edi Rama ishte në Lezhë në festimin e 35 vjetorit të Partisë Socialiste. Pas një historiku të gjatë të betejave me demokratët, Rama tha se tashmë nuk kanë rival përballë dhe se i vetmi objektivi socialistëve është antarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Partia Socialiste i ka pasur gjithmonë përballë, sot në fakt i kemi mbrapa, edhe ne përpara kemi vetëm objektivin historik majën ku do të vendosim flamurin e Gjergj Kastriotit edhe të Ismail Qemalit në oborin e Shtëpisë Evropiane. Dhe reforma në drejtësi është kulmi i të gjithë shembujve që dallojnë Partinë Socialiste nga të gjithë të tjerët që flasin për drejtësi, mbajnë leksione për drejtësi, na sulmojnë ne në emër drejtësisë, po që po t'ishte për ta Shqipëria do ishte edhe sot e gjithë ditën siç ka qenë që nga 1912, pa asnjë mundësi për të parë barazi para ligjit për të gjithë dhe pa asnjë mundësi për të parë një njeri të pushtetshëm e lëre pastaj një njeri të lidhur me pushtetin politik përpara një prokurori të pavarur dhe një gjykatës të pavarur. Ndërkohë këto ndodhin sot
jo sepse ne jemi të korruptuar apo më të korruptuar, por sepse e para ne jemi të vendosur ta luftojmë korrupsionin dhe e dyta në këtë luftë ne jemi kaq të vendosur sa që jemi shumë të gatshëm të marrim përsipër edhe koston e këtij revolucioni që kemi bërë duke ja lënë shpatën e drejtësisë njerëzve të drejtësisë të cilët s'kan asnjë frikë më dhe s'kan asnjë lidhje me ne. Shqipëria ka nevojë për shumicën e Partisë Socialiste, Shqipëria ka nevojë për socialistët në krye, pavarësisht të gjitha të metave dhe gabimeve tona. Ne kemi plot meta, kemi bërë plot gabime pa diskutim, nuk jemi të rënë nga qielli, por ama e përsëris kur vjen puna tek pamja e madhe, është një pamje që flet vetë për ne. E ka bërë Shqipërinë nga delen e zezë që nuk e përfillte askush një dekadë më parë në një vend që është më afër se kur realizimit të një ëndre historike. Shqiptarët janë kritik ndaj nesh sepse dinë që ka gjithmonë më mirë për sa kohë ne jemi në krye të detyrës. Nga Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike, nënkryetari i Partisë Demokratike dhe kryetari i grupit parlamentar të saj, Gazmend Bardhi, propozoi disa ndryshime në statutin e partisë, duke rritur përfaqësimin nga diaspora, si edhe përfaqësimin e grave. Rol të rëndësishëm në Partinë Demokratike do të kenë edhe këshilltarët bashkiak. Partinë Demokratike. Disa nga ndryshimet e propozuara në statutin e Partisë Demokratike përfshin fuqizimin e diasporës shqiptare dhe përfaqësimin real politik të saj. Për këtë arsye, është propozuar që diaspora të ketë përfaqësim të dedikuar deri në 15% në të gjitha organet drejtuese të partisë, përfshirë Kuvendin Kombëtar, Këshillin Kombëtar, Kryesinë e partisë, si dhe 15% në listat e kandidatëve për deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Risia e dytë është fuqizimi i grave dhe vajzave në Partinë Demokratike. Për këtë arsye, nga minimumi i përcaktuar me ligj, ku zonjat, gratë dhe vajza do duhet përfaqësohen deri në 30%, në statutin e Partisë Demokratike është përcaktuar që ky përfaqësim të jetë 40%. Është propozuar që selektimi i kandidatëve që votohen nga antarësia në primare ti nënshtrohen një vlerësimi nga një komision seleksionimi i përbërë nga figura me kontribut të shquar. Së katërti është përmirësuar organizimi bazi partisë dhe është forcuar kolegji i kryetarëve të grup seksioneve, duke i dhënë atyre të drejtën për të qenë antar të kryesive të degëve të Partisë Demokratike. Është parashikuar dhe përfshirë në statut që i njëjti raport, të njëjta të drejta ti njihen edhe të zgjedhurve vendor, konkretisht këshilltarëve bashkiak të Partisë Demokratike të Shqipërisë, cilët bëhen gjithashtu antar ex officio të kryesive të degëve. Është përmirësuar mbrojtja e dhënave personale të antarëve të partisë dhe përditësimi i listave të antarësisë, si dhe është saktuar rregullat mbi shkarkimin e kryetarëve të degëve, duke i dhënë më shumë garanci të qëndrimit në detyrë. Për gjitha këto arsye, ftoj Kuvendin Kombëtar të miratojmë ndryshimet e propozuara në statut. Faleminderit dhe punë të mbarë gjithëve. Ndërkohë, nënkryetari demokrat Luciano Boçi foli nga Kuvendi i Partisë Demokratike për një organizim që nuk ka synim mbijetesën e opozitës, por fitoren e kësaj force politike. Përbashkët, të gjithë vim këtu me bindjen e madhe se Shqipërisë i duhet domosdo Partia Demokratike, se qytetarëve i duhet një projekt real i ndershëm për jetët e tyre dhe të familjeve tyre, dhe ne këtë duhet ta sjellim. Shqiptarët sot kërkojnë guximin ton, shqiptarët duan vendosmërinë ton, shqiptarët duan besimin ton, shqiptarët duan shpresën ton. Prandaj, dashur miq, ne patjetër duhet nisim nga ky kuvend një marshim të ri, të pandalshëm, marshim jo për karrige, as fare për shërbime,
jo për akmarrje, për drejtësi, jo për të ndarë copa pushteti, jo, fare, për t'i kthyer shtetin shqiptarve. Sepse, dashur miq, ne luftojmë për liri dhe për drejtësi. Dhe ta dini dhe mos e harroni, njeriu që kur lind dëshiron liri dhe drejtësi. Njeriu kur rritet kërkon liri dhe drejtësi. Dhe njeriu kur futet në politik lufton për liri dhe drejtësi. Dhe nëse ne që luftojmë për liri dhe drejtësi e lejmë luftën tonë, atëherë kemi dorëzuar dhe lirin dhe drejtësin. Nëse dorëzojmë lirin dhe drejtësin, ne kemi dorëzuar opozitën. Nëse dorëzojmë opozitën, ne kemi dorëzuar fatet tona dhe familjeve tona, dhe nëse kemi dorëzuar familjen tonë, ne kemi dorëzuar vendin tonë, por ne nuk e pranojmë një gjë të tillë. Ne jemi luftarë të lirisë dhe drejtësisë. Dhe prandaj nga ky kuvend i rëndësishëm, historik, ne duhet dalim me një mesazh të fortë, mesazh që u tha nga lideri i partisë. Ne nuk jemi këtu për të mbrojtur mbi jetesën tonë politike, jo, ne jemi për të fituar këtu. Ne jemi për të fituar jo vetëm zgjedhjet, ne jemi për të fituar Shqipërinë dhe shqiptarët. Koha e justifikimeve ka mbaruar. Koha e pritjes ka mbaruar. Koha e apatisë ka mbaruar. Është koha e organizimit, është koha e angazhimit, është koha e luftës përfitore. Zoti e bekoft Partinë Demokratike, Zoti e bekoft Shqipërinë dhe shqiptarët. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, do të rikthehemi sërish tek punimet e kuvendit të Partisë Demokratike, ku vijojnë diskutimet e demokratëve dhe votimi për të zgjedhur antarët e rinj të Këshillit Kombëtar. Zoti Nikola Kedi është duke folur në këto momente. Një fëmijë i penguar sepse familja e tij nuk ishte miq të pushtetshëm. Një prind që i tha vetes, më mirë të më dëmtojnë mua se sa fëmia im të mësoj se dinjiteti është në shitje. Këto janë sakrifica që nuk i njeh propaganda, nuk i njeh pushteti, nuk i njeh as cinizmi atyre që mendojnë se politika është thjesht lojë postesh. Propaganda përpiqet i fshehë sepse demokratët janë simbol dhe çdo regjim trëmbet nga simbolet. Por këto sakrifica e mbajtën gjallë Shqipërinë politike. Kjo është arsyeja pse ne sot jemi kokllart. Ne nuk i dham regjimit atë që ai kërkonte më shumë, dorëzimin ton moral. Dhe ashtu si njëra flak ndes tjetrën dhe paprit mas ndizen mira flak, ashtu dhe demokratët mbajtën ndezur zemrat e njëri tjetrit dhe sot kemi një shumicë zemrash të ndezura, patriotësh, demokratësh, shqiptarësh. Dhe kjo është fitoria jonë morale. Mbi këtë fitore morale duhet të ndërtojmë tashmë fitoren politike. Partia Demokratike është instrumenti i ringritjes së Shqipërisë. Por ne nuk mjafton të kemi të drejtë për të shkuarën. Ne duhet të bëhemi të domosdoshëm për të ardhmen. Kjo kërkon hapje, kërkon seriozitet, kërkon disiplinë dhe kërkon një të djathtë me karakter, me integritet, me mendim, me terren, me njerëz që nuk hynë në politikë për të fshehur pas saj, po për t'i dalë zot vendit përmes saj. Ne jemi alternativa e ndryshimit, ne kemi vizionin e duhur për dekadat e ardhshme, për një Shqipëri prodhuese të punës së ndershme, të meritokracisë, të inovacionit. Kemi programin që do t'i garantoj Shqipërisë që ditët e saj më të mira janë ende përpara. Propaganda thot të kundërtën me insistim, dhe fakti që ata insistojnë tregon frikën e tyre ndaj ideve tona. Idet dhe politikat që i kanë çuar kombet drejt prosperitetit kurdo dhe kudo. Partia Demokratike është shtëpia natyrale të përndjekurve politik. Pa kujtesën e tyre antikomuniste e djathta humb shpirtin e saj. Partia Demokratike është shtëpi e pronarve. Pa pronë nuk ka liri të vërtet, ka vetëm qytetarë që jetojnë me lejen e shtetit. Ne jemi shtëpia e shtresës së mesme, e njerëzve punëtor, sepse ata janë muri mbajtës si çdo republike normale. Njerëz që punojnë, paguajnë taksa, rrisin fëmijë, ndërtojnë biznese, mbajnë familje dhe nuk kërkojnë asgjë më shumë se një shtet që nuk i pengon dhe një ligj që nuk i tradhton. Ne jemi shtëpia e të rinjve, e grave dhe e burrave të fortë, e njerëzve të ndershëm të këtij vendi, sepse nuk ka projekt kombëtar më të madh se sa ta bësh ndershmërinë përsëri të vlefshme në Shqipëri. Kjo është detyra jonë dhe ky është misioni ynë. PD e ka dorën të shtrirë për të mirëpritur në shtëpinë e tyre politike të gjithë ata që duan t'i bashkohen misionit fisnik të shpëtimit të atdheut dhe transformimit të Shqipërisë. Shqipëria ringrihet kur shlirohet energjia e çdo shqiptari, kur ndërtojmë Shqipërinë europiane këtu në trojet tona.
Shqipëria që ne ofrojmë është e thjesht në parim dhe e guximshme në zbatim. Ne do të ulim barën fiskale mbi qytetarin, do të mbrojmë dhe kthejmë pronën te i Zoti, do të çlirojmë sipërmarrjen nga arbitrariteti i shtetit, nga monopolet, nga oligopolet dhe nga zinxhirët që e mbajnë atë mbërthyer. Do inkurajojmë inovacionin, do bëjmë çmos që Shqipëria të mos humbas trenin e revolucionit teknologjik. Ky është patriotizmi ynë. Në vitet që vinë, shqiptarët do të kthehen, jo si njerëz të thyer që kërkojnë një cep për të pushuar, por si bij krenar që kthehen te toka e tyre për ta ringritur atë përsëri. Një shqiponj mund të përshkoj male, dete, stuhi, por nuk e harron kur shkëmbin nga ku mësoi erën. Dhe shqiptari sa do larg që të shkojë, mban brenda vetes një pikë kthimi që nuk e fshin as koha, as largësia dhe as zhgënjimi. Detyra jon është që ta bëjmë Shqipërinë të denjë për atë kthim. Në këtë betejë, demokratët nuk duhet kërkojnë falje që janë demokratë. Nuk duhet kërkojnë falje për qëndresën e tyre, nuk duhet kërkojnë falje për antikomunizmin e tyre, nuk duhet kërkojnë falje për besimin te familja, te prona, te Zoti, te flamuri, te liria, te Shqipëria europiane dhe perëndimore. Nuk duhet kërkojnë falje pse nuk pranuan të ulin kokën tër këto vite. Duhet jenë krenar, duhet jeni krenar, sepse jemi faqja e bardhë e këtij kombi. Demokratët në këtë sallë dhe jashtë saj janë zemra pulsuese e kombit shqiptar. Brenda secilit prej nesh jetojnë disa prej gjërave më të shëndritshme të shqiptarëve. Qëndresa, lidhja me familjen, dashuria për tokën, besimi në Zot, refuzimi i poshtërimit dhe pa diskutim aftësia për të ringritur atëherë kur të tjerët mendojnë se gjithçka ka marrë fund. Mund të vijë një ditë kur pabesia të duket më e zgjuar se besa, kur heshtja të duket më e sigurt se fjala, kur lodhja të kërkojë të quhet urtësi. Mund të vijë një ditë kur të na braktisi dhe kuraja. Mund të vijë një ditë kur njerëzit e ndershëm të këtij vendi të tundohen dhe të thonë mjaft, nuk bëhet më, dhe të gjithë ne të harrojmë beslidhjet me njëri tjetrin. Mund të vijë kjo ditë e errët për Shqipërinë, por nuk është sot ajo ditë. Jo për sa kohë ky vend ka demokrat dhe jo për sa kohë ky vend ka shqiptar. Se shqiptarët i lindin nënat për t'i dalë Zot këtij vendi. Partia Demokratike del nga ky vend si forcë e një epoke të re, me plagët e saj të mbyllura, me emergjencën pas krave, me krenarinë e saj, por dhe me përullësinë për të dëgjuar çdo shqiptar që kërkon një arsye për të ndëjtur në vendin e vet. Nga ky kuvend ne nuk dalim vetëm me mesazhin se mbietuam dhe tani i ri për të rihemi. Dalim me një mekanizëm fitore. Çdo deg bëhet qendër organizimi dhe disipline. Çdo demokrat duhet të kthehet në misionar politik. Çdo familje e zhgënjur duhet parë në sy dhe duhet dëgjuar. Çdo i ri që mendon se duhet largohet, duhet i japim një arsye për të qëndruar. Ne e dim se Shqipëria nuk fitohet nga studio televizive. Fitohet derë më derë, zemër më zemër, qytet më qytet, duke mbrojtur votën dhe duke mbrojtur çdo qytetar shqiptar. Kjo është madhësia e betejës sonë dhe kjo është madhësia e misionit tonë historik. Shqipëria nuk është laboratori askujt, nuk është pronë askujt, nuk është dekori askujt. Është amaneti atyre që nuk u përkulën, është shtëpia atyre që jetojnë sot dhe është detyrimi ynë ndaj atyre që ende nuk kanë lindur. Ndaj demokrat, pa frikë nga asgjë dhe askush, me kokën lartë, me zemrën fort dhe duke bërtitur Shqipëria është e shqiptarëve. Zoti i bekoft demokratët, Zoti i bekoft shqiptarët dhe Zoti i bekoft Partinë Demokratike. Faleminderit Zoti Kedhi, ftoj në podium zonjën Ledina Alolli, përgatitet Fiona Nishani. Të dashur delegat, të nderuar demokrat e demokrate në të gjithë Shqipërinë, në jetën e një partie politike ka ditë të cilat vlejnë më shumë se një proces votimi, janë ditët që tregojnë forcën, pjekurinë dhe besimin e saj tek e ardhmja, dhe sot është një nga këto ditë. Jemi mbledhur këtu pas një rruge të gjatë sakrificash, përballjesh dhe sfidash që pak forca politike në Europë do të kishin mundur t'i përballonin, na sulmuan, na goditën, u përpoqën të na përçanin, na shpartalluan dhe kujtuan se ky do t'ishte fundi ynë. Madje menduan se duke izoluar në arrest shtëpie, liderin historik të opozitës do të mund të izolonin edhe shpresën e demokratëve, por gabuan. Në politikë fitore tregojnë forcën e një partie,
por vështirësitë tregojnë karakterin e saj dhe Partia Demokratike e ka provuar karakterin e saj, sepse sot Partia Demokratike është këtu, më e fortë se sa e kishin parashikuar kundërshtarët tanë, më e bashkuar se sa e kishin dëshiruar ata, dhe më e vendosur se kur për të udhëhequr ndryshimin që sot Shqipëria pret. Sot nuk është një ditë e zakonshme për Partinë Demokratike, madje as për hapësirën politike në tërësi. Sot është dita kur ne përcjellim me shumë forcë, me më shumë besim, bashkim dhe energji tek të gjithë demokratët, por edhe tek të gjithë shqiptarët në tërësi, se Partia Demokratike është sot më e fortë se kur. Sot nga kjo sallë jon optimizmi dhe shpresa e një familje të madhe politike që ringrihet edhe më e fuqishme pas çdo sfide, pas çdo përballje dhe betejë me regjimin e pushtetit më të egër që po njeh demokracia sot. Shkëputemi të nderuar teleshikues, nga kuvendi ku në këtë moment është duke folur deputetja Ledina Allolli, do të flasim tani për këngëtarin Arkimed Lusha, i njohur me emrin e artit Stresi, që është një prej kandidatëve për Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike. Ai tha se nuk është katapultim, por se ka qenë pranë demokratëve që kur ishte i vogël. Nuk ka marrë me një katapult, këtë përgjithësi e ka marrë vetë. Kem afër të rive, unë vi nga rruga, nga jeta reale, nga muzika dhe më së miri e di unë se çfarë do rinia. Kam një objektiv timin, të cilin do ta realizoj dhe jam këtu, sot kandidoj për Këshillin Kombëtar, për antarët e Këshillit Kombëtar dhe shpresoj të zgjidhem. Nëse do zgjidheni një antar i Këshillit Kombëtar ose edhe nëse nuk do zgjidheni, karriera juaj politike mbyllet këtu apo synoni ndoshta në 2029 edhe një kandidat për deputet? Për herë të parë po them ekskluzivisht tek ju, jam qenë klasë 4 fillore dhe deri tani që ndjek Partinë Demokratike. Vi nga një familje që nuk shesim idealet tona, jemi të qëndrueshëm, të vendosur dhe çfarëdo që ndodh, unë prapë do jem mbështetës Partisë Demokratike nga fillimi dhe deri në fund. Tashmë me hyrjen tuaj në politik, do të fitoj Partia Demokratike apo do të humbas arti? Apo do t'i bëni paralelisht? Gjithmonë i kam bërë paralelisht. Politika ka qenë hobi im. Por i kthehemi më fuqishëm, do jemi në terren për të gjitha hallet që të rinjt janë të papërfaqësuar aktualisht dhe jam gati të bisedoj me ta, të jem me ta për çdo padrejtësi edhe po e them këtu live që do jemi shumë më të fuqishëm kësaj radhe. Dhe slogani ri për të rritje, ju duket një goditur, i gjetur? Mendoj që kemi pasur nevojë për këtë ri për të rritje. Është patjetër që është slogan i gjetur. Mendoj do ketë ndryshime. Rinia është gati të zi vendet, ata që meritojnë, ata që kanë kontribuar për Partinë Demokratike, ata që janë vlerësuar nga Partia Demokratike, janë të gjithë sot këtu. Është më mirë politika kur bëhet në zyra apo me ato protestat dhe duhet të jenë protesta më të fuqishme? Ka dy lloj politikanësh, mendoj unë. Janë ata në zyrë, janë ata në terren, janë ata që janë shumë afër popullit dhe unë mendoj që do jem në terren afër popullit, siç e thash, dhe i bëj thirrje të gjithë të rinjve shqiptar. Kjo është familja. Ngritemi me njëri tjetrin, por i ftoj të gjithë edhe ata që kanë ikur nga Partia Demokratike të rinjt të kthehen tek folea sepse jemi gati dhe do kthehemi shumë fuqishëm. Shumë faleminderit për kohën dhe suksese. Ju përshëndes gjithëve. Nënkryetari i Partisë Demokratike Oel Byllikbashi kishte një mesazh të veçantë në Kuvendin Kombëtar, duke bërë thirrje për veprime kolegjiale në forcën kryesore në opozitë drejt pushtetit. Ai tha se statuti 11 dhjetori 2021 do të mbetet monument për demokratët. Në përfundim të mandatit 4 vjeçar, si nënkryetar, duke më dhënë votën në një nga garat e forta brenda Partisë Demokratike, unë dua t'ju falenderoj me përullësi për atë nder dhe privilegj që më dhatë përpjekur ta përmbush këtë detyrë më së miri. Në fund këtij mandati, ashtu siç kërkon statuti, e rikthej këtë mandat në duart tuaja. Statuti i 11 dhjetorit 2021 do të mbetet monument për të na kujtuar vlerat, idealet dhe parimet që ngërtheu ajo lëvizje jashtëzakonshme. Statuti përmes cilit kaloi rithemelimi dhe bashkimi i Partisë Demokratike. Statuti që i ktheu demokratëve pas shumë mundi, vulën dhe simbolet e tyre. Statuti që vuri si gur themeli, votën e demokratëve,
dinjitetin dhe kolegialitetin. Një PD me dinjitet, e rithemeluar dhe koherente në vlera e principe me vizion modern, ngjall besim tek shqiptarët e ata që jetojnë këtu në Shqipëri dhe ata që janë diasporë. Kolegialiteti është një nga kumtet e mëdha të 11 dhjetorit 2021. Është angazhim që duhet ta përmbushim me çdo kusht. Është rruga nga kaloi rithemelimi dhe bashkimi, dhe sot aty duhet kaloi përsëri rinovimi dhe modernizimi i Partisë Demokratike. Kolegialiteti jep mundësi për hapje dhe rinovim, për të afruar zëra të rinj, të bashkoj eksperiencën me energjinë e rinovimit dhe ripërtëritjes dhe të prodhoj energji, sinergji, guxim dhe pjekurim vendimmarrje. Këshilli Kombëtar, që do dalë sot me votën e delegatëve të këtij kuvendi, duhet rrezaktoj këtë qëllim dhe princip në përfaqësimin dhe vendimarrjet politike që mandatojnë lidershipin e Partisë Demokratike në sfidat që kemi përpara në 10-15 vitet e ardhshme. Mbaroi lufta për mbijetesë e mbrojtje nga sulmi i egër i Edi Ramës. Nga sot ne luftojmë përpara. Nga sot e tutje na duhet të hartojmë vizionin e një qeverisje ku besojnë shqiptarët, të një Shqipërie që e beson diaspora e prandaj na votojnë ne. Le të bindim shqiptarët me mesazhin ton, leadershipin që do të projektojmë, me fytyrat që do të përfaqësojnë shqiptarët për një Shqipëri të drejtë, ajo që ne do të fusim në Bashkimin Evropian. Departamenti i hapur ditët e fundit në Partinë Demokratike për Inteligjencën Artificiale zbuloi surprizën e parë në Kuvendin Kombëtar të Partisë Demokratike. Përmes Skënderbeut si avatar u bë thirrje për beslidhje kundër vjedhjes së shqiptarëve. Jam Gjergj Kastrioti Skënderbeu, heroi kombëtar shqiptar, euroisti i parë i këtyre trojave. Në fakt, jam një avatar i krijuar nga departamenti AI i Partisë Demokratike. Ndryshe nga avatari Ramës, tilla, që ka kushtuar 4 milion euro, unë kam kushtuar vetëm 100 euro. Edi Rama u kushton shumë Shqipërisë. Që nga pushtimi otoman, askush nuk i ka kushtuar më shumë këtij vendit bekuar. Në fund, më lejoni që t'i uroj punë të mbarë Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike. Le të jetë kjo beslidhje jo vetëm e ripërtëritjes, por edhe e antivjedhjes. Të nderuar televizionistë, ne rikthehemi sërish me punimet e Kuvendit të Partisë Demokratike. Fiona Nishani, vajza e presidentit të ndjerë Bujar Nishani, është duke folur në podiumin e Kuvendit të Partisë Demokratike. E ndjekim. Po shoh çdo ditë të rinj që nuk besojmë më tek e nesërmja, që ndërojmë për aeroporte më të afërt dhe një vend që dita ditës po ende në një qorç sokak. Çdo ditë në auditorët e universitetit përballen me të njëjtën pyetje në sytë të rinjve. A ka ende shpresë për këtë vend? Dhe përgjigja ime është, po, ka. Kam shpresë sepse besoj se Partia Demokratike ka ende një mision historik, jo thjesht për të ardhur në pushtet, por për të rikthyer shqiptarëve besimin se Shqipëria mund të bëhet e jo të braktiset. Po, kemi bërë gabime dhe duhet të kemi kurajën të pranojmë ato, por shqiptarët nuk presin prej nesh për sosmërinë. Ata presin sinqeritetin, presin vizionin, presin guxim. Presin një opozit që jo vetëm denonson problemet, por frymëzon shpresë, sepse Shqipëria sot ka nevojë për njerëz që nuk dorëzohen, për njerëz që vazhdojnë të besojnë dhe kur është e vështirë të besosh, për njerëz që duan këtë vend më shumë se sa interesin personal. Dhe unë, ashtu si ju, besoj. Besoj tek Partia Demokratike, besoj tek vlera që na ka mbajtur gjithmonë në këmbë, besoj tek lideri i saj, profesor Dr. Sali Berisha, dhe mbi të gjitha, besoj se Shqipëria mund të bëhet vendi që meritojmë nëse qëndrojmë të bashkuar, të vendosur dhe me besim tek njëri tjetri. Është koha për të rikthyer shpresën. Faleminderit dhe punime të mbara Kuvendit Kombëtar.
Faleminderit zonja Nishani, ftoj në podium zotin Klevis Balliu, përgatitet zonja Denisa Vata. Përshëndetje të nderuar demokrat, të nderuar qytetar që na ndiqni. Ky kuvend kombëtar nuk vjen sot si një formalitet politik, po vjen si nevojë jetike për të ngritur një frymë shprese, për të ngritur një aksion përballë një të keqe të madhe, e cila ka masakruar ekonominë, ka masakruar shoqërinë, por mbi të gjitha ka goditur rinin, ka goditur brezin e ri. Fal 14 vite të kësaj qeverie dhe bashkëpunimit me krimin organizuar dhe me pastrimin e parave drogës në ndërtim, në sektorin e ndërtimit, për herë të parë në rajonin ton u krijua, u themelua brezi pa shtëpi. Sot rrit shqiptar janë ata të cilët nuk mund blejnë dot një apartament, sepse çmimet e tyre janë rritur fiktivisht nga pastrimi i parave drogës, por dhe i parave të korrupsionit pikërisht në atë sektor. Sot për shkak të aferave korruptive janë krijuar gropat në buxhetin e shtetit që nuk lejon të shërbesh qytetarëve, që nuk lejon rritjen e pensioneve, që nuk lejon rritjen e rrogave. Po çfarë ndodh? Rriten vetëm çmimet. Rriten vetëm çmimet e qytetarëve më të varfër të Europës, ndërkohë që ky vendi jon, që ka qytetarët më të varfër të Europës, ka njëkohësisht dhe pushtetarët më të pasur të botës. Kryeministri jonë është i vetmi kryeministër në rajon me charter privat. Kryeministri jonë është i vetmi kryeministër në Europë me 6.000 metra katror pronë banese. Kryeministri jonë është i vetmi kryeministër në Europë që vetëm një balkon kryeministri i kushton 4 milion euro. Kryeministri jonë dhe qeveria jonë është e vetmja qeveri në Europë që përdor 450 milion euro për incinerator që nuk ekzistojnë, e qindra miliona e miliarda euro të tjera të taksa paguesve shqiptar për afera korruptive që sot nuk janë asgjë kundi, por vetëm kanë shkatruar ekonominë e vendit. Në këtë situatë alarmante, ky kuvend na thret që ne të nisemi përpara një aksioni politik opozitar, ballor dhe frontal. Fatkeqësisht, prej kohësh në Shqipëri institucionet janë kapur të gjitha. Qoftë sistemi i drejtësisë, qoftë media, çdo institucion, qoftë organizatat apo ato që hiqen si shoqëri civile, të gjitha janë kapur nga narkopushteti i Edi Ramës. I vetmi institucion i lirë, i vetmi institucion i pakapur është institucioni i protestës. Ndaj dhe ne duhet bëjmë gjithçka për të bashkuar me çdo qytetar, me çdo njeri që kërkon liri, me çdo njeri që kërkon Shqipërinë në protesta madhështore, protesta ballore dhe frontale kundër një regjimi që nuk njeh as zgjedhje të lira e ndershme, që nuk njeh as një proces demokratik, por në fakt është armiku i çdo procesi demokratik në Shqipëri. Ndaj, sot më shumë se kurrë, ky kuvend ka një rëndësi jetike dhe historike. Dhe pa diskutim, njësoj si që Partia Demokratike ka triumfuar mbi të keqen më parë, do triumfoj përsëri, bashkë me delegatët, bashkë me strukturat e Partisë Demokratike, me antarët e Partisë Demokratike dhe me çdo qytetar shqiptar në aksionin ton të ardhshëm, ne të gjithë bashkë do të arrijmë të fitojmë dhe të largojmë një herë mirë të keqen e madhe të Shqipërisë që e ka emrin Edi Rama. Nuk ka diskutim që për çdo qytetar që na ndjek, Partia Demokratike vjen sot jo vetëm si alternative vetme e një opozite të vërtet, por vjen edhe me alternativën për zgjidhjet e problemeve që ka shkaktuar Edi Rama. Parat të cilat janë vjedhur qytetarëve shqiptar, parat e krimit organizuar me Partinë Demokratike në pushtet, të gjitha do të konfiskohen dhe do t'i kthehen qytetarëve, do t'i kthehen Shqipërisë. Vazhdojmë përpara, bashkë do t'ja dalim fitore. Faleminderit. Faleminderit zoti Balliu. Përpara se të japim fjalën zonjës Denisa Vata, desha të bëja një sqarim të shkurtër se ka shumë persona që po më shkruajnë lidhur me kandidimin
e avokatit Jordan Daci në listën për Këshill Kombëtar, duhet të sqaroj që nuk bëhet fjalë për të njëjtin person, pra nuk është avokati kandidat në listat e Këshillit Kombëtar, por bëhet rast për një rast homonimie, pra një tjetër person, antar i Partisë Demokratike, kontribues në strukturat e Partisë Demokratike me të njëjtin emër që kandidon. Fjalën e ka zonja Denisa Vata. Të nderuar antar, të nderuar delegat, i nderuar kryetar i rizgjedhur i Partisë Demokratike të Shqipërisë, profesor doktor Sali Berisha. Gati 4 vite më parë, askush nuk ta kishte besuar atë që po përjetojmë sot. Pak kush do të kishte besuar se Partia Demokratike e goditur nga të gjitha anët, e shpallur e vdekur nga propaganda, e izoluar nga lobimet të pista dhe e sulmuar nga një makineri e tërë shtetërore, jo vetëm që do të mbijetonte, por do të ringrihej më fort, më bashkuar dhe më vendosur se kur. Ne vendosëm të ndahemi nga një parti e cila përfaqësonte çdo gjë përveç se interesave të demokratëve. Vendosëm të nisim një rrugtim të ri, atë rrugtim që na ka sjell sot këtu. Sepse ne besuam dhe vazhdojmë të besojmë se një Shqipëri pa opozitë është një Shqipëri e tradhtuar. Tek ndiqja këto ditë fushatën e kandidatëve për Këshill Kombëtar, nuk mund të mos ndjeja krenari. Shumë prej tyre mund ta meritojnë vendin pa asnjë diskutim, por sërish po kërkojnë votën. A nuk është kjo demokracia? A nuk është kjo betejë që nisëm 4 vite më parë? Jo emrime, jo tarafe, jo pazare, por votë, meritokraci dhe garë. Ata që kanë shkatruar zgjedhjet brenda partive të tyre na drejtojnë gishtin neve, pikërisht neve që kemi bërë Partinë Demokratike tempullin e votës së lirë, asaj votës së cilës i nënshtrohet i pari kryetari i partisë e deri te kryetari i seksionit. Por betejë jonë nuk ishte vetëm për Partinë Demokratike, ishte për ekzistencën e opozitës në Shqipëri, sepse për vite me radhë nuk u përpoqën të na mundnin politikisht, u përpoqën të na asgjësonin. Vunë në funksion të këtij projekti të gjithë mekanizmin e partisë shtet, administratën, patronazhimin, parat e korrupsionit, parat e organizatave kriminale, lobimet e pista, presionin mbi qytetarët dhe prokurorë gjyqtar politik. Dhe madje nuk hezituan të ndërmerrnin aktin më ekstrem në historinë e pluralizmit shqiptar, izolimin dhe arrestimin politik të liderit të opozitës një vit para zgjedhjeve, me shpresën se duke goditur Sali Berishën do shkatronin Partinë Demokratike. Por dështuan sepse nuk kuptuan një gjë. Partia Demokratike nuk është një vulë, nuk është një godinë, nuk është një zyrë. Partia Demokratike është bindja e qindra mijëra shqiptarëve se liria vlen më shumë se frika. Prandaj sot Partia Demokratike është në këmbë, dhe jo vetëm në këmbë. Sot Partia Demokratike është shpresa e vetme reale drejt së cilës kanë drejtuar sytë shqiptare që kërkojnë ndryshimin. Madje sot jemi më të fortë se vite më parë, sepse kemi thyer izolimin që u përpoqën të na impononin. Ata menduan se përmes lobimeve të tipit McGonigal do të izolonin Partinë Demokratike nga aleatët e saj natyral, por ndodhi e kundërta. Sot, familjet më të mëdha politike të qendrës së djathtë në Europë dhe në botë flasin hapur për problemet e demokracisë në Shqipëri. Miqtë tanë tradicional, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët tanë në Europë nuk gjykojnë opozitën pse denoncon problemet e vendit. Ata kërkojnë standarde demokratike, kërkojnë zgjedhje të lira, kërkojnë shtet ligjor, kërkojnë institucione që t'i shërbejnë qytetarëve dhe jo pushtetit. Rezolutat e miratuara nga organizatat më të rëndësishme të qendrës së djathtë europiane, si dhe OSBE, SBA, kanë ngritur shqetësime serioze për gjendjen e demokracisë në Shqipëri, për ndikrimin e krimit të organizuar, për kapjen e institucioneve dhe për deformimin e garës politike. Kjo është një fitore politike e Partisë Demokratike, sepse ne nuk fituam vetëm betejën për mbijetesë, ne fituam betejën për të vërtetën. Dhe sot, në një Shqipëri të paralizuar nga korrupsioni dhe të marrë peng nga një organizat në pushtet, propaganda vazhdon t'i bëjë gjyqin opozitës. Na pyesin ne pse nuk fitojmë kundër bandave.
Na pyesin ne pse nuk fitojmë kundër makinerisë shtetërore. Na pyesin pse programi nuk e mund thesin e miellit. Na pyesin pse nuk jemi më të fortë se ata që blejnë vota, kërcënojnë administratën dhe deformojnë vullnetin e qytetarëve. Ndërsa raportet ndërkombëtare flasin për standarde të cënuara zgjedhore, propaganda kërkon farsën të zgjedhjet e Partisë Demokratike. Por askush nuk na tha kurrë se kjo betejë do ishte e lehtë. Të dashur demokrat, sot askush më mirë se Partia Demokratike nuk mund t'jap shpresë Shqipërisë, sepse vendi sot drejtohet nga një njeri që mes ballukut dhe Shqipërisë zgjedh ballukun, mes integrimit evropian dhe narkoregjimit zgjedh narkoregjimin, mes shtetit ligjor dhe pushtetit personal zgjedh pushtetin personal. Të nderuar shikues, ne shkëputemi për momentin për një hapësirë publicitare për të rikthyer përsëri me transmetimet tona të drejtë për drejtë këtu në A2 CNN. Na ndiqni.
Jemi rikthyer sërish të nderuar teleshikues me transmetimet tona të drejtë për drejtë këtu në 2 CNN. Do të shkojmë tani me lajmet tona në Kosovë, ku kryetari i Alternativës Mimoza Kusari Lila ka deklaruar se çarja e parë serioze në raportet mes kryeministit në detyrë Albin Kurti dhe ish-presidentes Vjosa Osmani ka ndodhur gjatë menaxhimit të situatës së sigurisë në veri të Kosovës. Në një intervistë për Kosova Press, ajo nënvizon se mos koordinimi dhe mungesa e komunikimit mes institucioneve ka qenë faktor vendimtar në krijimin e një distance politike ndërmjet të dyve. Kanë qenë çështje të cilat kanë ekzistuar midis vetë raporteve institucionale tek zonja Osmani dhe zotri Kurti, zonja Gërvalla, siç janë bërë pastaj edhe publike, mendoj që nuk po i bën nder fushatës komunikimi çasja që zonja Osmani tashmë e ka shi edhe lëvizjes dhe vendosje, e kam ndje në presion, e kam ndje që ajo e ka, domethënë mban atë paknatësi që ekziston me qeverin, por nuk mu ka duk as momenti dukur, as forma e mundësia që unë me i trajtu ato, për shkak se nuk kam qenë pjesë tuju, absolutisht, nuk ka diskutu aso kohë, as këto janë çështje të cilat, domethënë unë për herë të parë kam dëgjuar tash kur i ka përmend, edhe nuk e besoj që qëndrojnë. Kanë qenë po çështje të komunikimit në raport kryesisht me situatën në veri. Do thotë çarja më e madhe ose mungesa e komunikimit ka ndodhur te insistimi atëherë kur ishte i kryeministit Kurti për t'i mbajtur dy kryetarët që kishte fituar lëvizjave të vendosje 2 komuna në Mitrovic të Veriut dhe në Leposavić, 2 kryetarët në ndërtesat e komunave, në veçanti në Leposavić, nëse mbanin mend, me Lulzim Etemin. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Bedri Hamza ka deklaruar se Kosova po përballet me reduktimet e energjisë elektrike, duke premtuar se do t'i trajtojnë në ditët në vijim. Hamza në konferencë për media tha se qytetarët në gjithë vendin po përballen me një situatë e rënduar, për të cilën ai fajsoi qeverinë aktuale. Gjithandaj Kosovës, kado që po lëvizë, siç ka qenë Ferizaj, Gjakova, Peja dhe qytete tjera, njerëz e kanë një konstatim. Kosova është në krizë. Dhe kjo krizë dihet që ka një adresë dhe kjo është kryeministri aktual dhe qeveria aktuale. Asnjë kapacitet të ri energjetik, domethënës gjatë këtyre viteve. Për ma tepër, dështim dhe refuzim i projekteve. Dështim i kapaciteteve në termocentrale, dështim dhe refuzim i projektit me gaz dhe projekteve tjera energjetike. Për Partinë Demokratike të Kosovës, energjia do të thot ekonomi, do të thot siguri, do të thot stabilitet makrofiskal. Gjatë tyre ditëve do t'i mbaj disa konferenca me tema edhe me tematik për prioritetet që i ka Partia Demokratike e Kosovës. Sot, kur po flasëm për shtyllën e dytë, që është energjia dhe investimet në infrastrukturë, fatkeqësisht, na nuk kemi energji elektrike, nuk kemi zërim, nuk kemi drita dhe pjesë e madhe e qytetit të Prishtinës po përballet me reduktime. Dhe kjo tregon peshën dhe rëndësinë e këtij prioriteti që ka Partia Demokratike e Kosovës. Presidenti Amerikan Donald Trump pati një takim me ndihmësit e lartë të premten për të marrë një vendim përfundimtar në lidhje me një kornizë për zgjatjen e pushimit me Iranin, por takimi përfundoi pa qartësi mbi hapat e mëtejshëm. Ai tha se Irani duhet të bjerë dakord të mos ketë kurrë armë ose bombë bërthamore, që ngushtica e Hormuzit të rihapet për trafik të pakufizuar detar në të dyja drejtimet dhe që çdo minë në kanalin ujor të shkatrohet. Takimi u mbajt në dhomën e situatave të shtëpisë së bardhë, e cila përdoret për trajtimin e krizave të mëdha. Irani më parë tha se nuk po negocionte për programin e tij bërthamor, të cilin ai këmbguli se është tërësisht për qëllime civile. Të njëjtën të dy vendet kishin rënë dakord për një kuadër marrëveshje të njohur si memorandum mirëkuptimi në pritje të miratimit të Trump edhe udhëheqjes së Iranit sipas zyrtarëve amerikan. Marrëveshja thuhet se do të zgjasë pushimin për 60 ditë dhe do të nisë bisedime mbi të ardhmen e programit bërthamor të Iranit. Momente e tensioni mbizotëruan këtë mëngjes në aeroportin e Minihut, ku trafiku ajror u pezullua pas raportimeve për një dron të dyshuar pranë në pistave. Alarmi u dha pak pas orës 9 të mëngjesit,
kur 2 pilot raportuan se kishin parë objektin gjatë operacioneve të fluturimit. Në koordinim me kontrollin gjerman të trafikut ajror, autoritetet e sigurisë kanë vendosur të mbyllin pistat, tha një zëdhënës i policisë. Vendimi u mor për të siguruar sigurinë e pasagjerëve dhe ekuipazhit. Sipas autoriteteve, nuk u gjet asnjë dron. Pas afërsisht një ore ndërprerje, aeroporti u rihap dhe trafiku ajror rifilloi normalisht. Megjithatë, mbyllja e përkohshme ndikoi në trafikun ajror. Disa fluturime u devijuan në aeroportet e Stuttgartit, Nurembergut dhe Frankfurtit, duke shkaktuar vonesa dhe shqetësime të pashmangshme për pasagjerët. Pas afro 30 vitesh mungesë, semaforët janë rikthyer në funksion në disa prej kryqëzimeve më të frekuentuara të Vlorës, duke sjellë ndryshime në qarkullimin rrugor. Qytetarët dhe drejtuesit e mjeteve po përshtaten gradualisht me rregullat e reja, ndërsa nuk mungojnë rastet e shkeljes së sinjalistikës nga përdorues të rrugës. Pas afro 30 vitesh mungesë, semaforët janë vendosur sërish në funksion në disa prej akseve më të frekuentuara të qytetit, duke ndikuar në qarkullimin rrugor në Vlorë. Prej disa ditësh në disa kryqëzime të qytetit janë parë automjete dhe këmbësor që po mundohen të përshtaten me rregullat e reja të lëvizjes, ndërsa një pjesë e qytetarëve e shohin këtë si një hap pozitiv për sigurinë gjatë momentit që kalojnë rrugën, ndërkohë që ka edhe drejtues mjetesh apo kalimtar që ende nuk janë mësuar me semaforët dhe futen në kryqëzime me dritë të kuqe, duke rrezikuar jo vetëm veten, por edhe përdoruesit e tjerë të rrugës. Në rrugën transballkanike, por edhe në zona të tjera të qytetit ku semaforët janë aktivizuar, situata është shoqëruar me lëvizje më të kontrolluara, megjithëse nuk kanë munguar momentet problematike nga mos respektimi i sinjalistikës. Na, ka vendosur semafor bashkia, pse kaluat me të kuqe ju? Se ke mësuar akoma? Jo. E shikoni që është semafori me të kuqe? Ku e zeza më i zeno? Ere parë që e shikoj. Po me të kuqe se nuk ishte vjetë bardha. Nuk ishte vjetë bardha. Mëso me semafor, ka vendosur semafor Vlora? Po, ja, shumë mirë ka bërë. Po pse e shkele çiksot? Po jo, nuk e shkele, ka dhënë në diesile, u hap. Në diesile. Po në jetoj në Itali, faktikisht. Atje në Itali, mbaj makinën larg, e di që semafori respektojnë njerëz vjetë e bardha. Shumë gjë e mirë, sepse anashkalojnë aksident. Rikthimi i semaforëve në Vlorë shihet si një ndryshim i rëndësishëm për menaxhimin e trafikut në qytet, ndërsa ka nisur edhe monitorimi i qarkullimit nga policia rrugore për të shmangur problematikat dhe ndëshkuar drejtuesit e automjeteve që nuk zbatojnë rregullin. Aktivisti vlonjat Baki Goxhaj ka rrëfyer momentet e vështira që përjetoi pasi flotilja humanitare ku ai ndodhej u ndalua nga ushtria izraelite. Sipas tij, aktivistët u përballën me dhunë dhe trajtime çnjerëzore gjatë qëndrimit në kampet ushtarake. Flotilja humanitare në të cilën ndodheshin aktivisti vlonjat Baki Goxhaj, por edhe persona të tjerë, u rrëmbye nga ushtria izraelite. Baki Goxhaj tregon për ato ditë të tmerrit të përjetuara prej tij. Sipas Goxhajt, persona të cilët ndodheshin në flotilje u lidhën, u varën me kokë poshtë dhe u dhënuan për ditë me radhë në kampet e ushtrisë izraelite. Goxhaj thotë se kjo ka qenë një nga momentet më të vështira të jetës së tij. Në mëngjesin e natës së parë në det, në ujëra ndërkombëtar, pam një anije të madhe në horizont dhe 2 skafe që u drejtuan drejt nesh. U përpoqëm të largoheshim, por nuk mundëm sepse skafet ishin shumë të shpejt. Na ndaluan, hipën në varg, na lidhen dhe na kanë çuar tek një anije madhe që ishte e sajuar si burg me kontenier, ku kemi ndëjnë për 2 ditë dhe 2 net, derisa kemi arritur brigjet e shtetit zionist në qytetin e Ashdodit. Goxhaj tregon se qëllimi i misionit të tyre ka qenë humanitar për të krijuar një korridor ku mund të dërgonin në Gaza ndihma të cilat shpëtonin jetë njerëzish. Qëllimi i gjithë misionit dhe flotilës është krijimi i një korridori humanitar drejt Gazës, sepse Gaza është në blokadë dhe ushqimet dhe medikamentet që hyjnë aty janë minimale.
Sipas aktivistit Baki Goxhaj, ushtria izraelite nuk donte që kjo të ndodhte, duke kërkuar që ndaj Palestinës të vazhdonte gjenocidin, ndaj e vetmja përgjigje ndaj aktivistëve ishte dhuna. Keq trajtimi ka qenë konstant. Dhuna ishte fjala me të cilin ushtarët izraelit komunikonin me ne. Baki Goxhaj tregon se kjo gjë nuk e ka stepur dhe nëse do të jetë nevoja, do të marrë sërish pjesë në misione humanitare. Megjithatë, nëse misione tjera do ketë, unë sigurisht që mund të kem përsëri interes, nuk jam stepur as pak. Aktivistët humanitar, por edhe ekipi flotiljes që u morën peng, u liruan disa ditë pas rrëmbimit të tyre, falë dhe bashkëbisedimeve dhe ndërhyrjes së qeverisë shqiptare, por dhuna dhe ato çfarë përjetuan do të mbesin gjatë në kujtimet e tyre, si ditët më të vështira të jetës. Turistët francezë kanë vizituar Korçën, e njohur ndryshe si Paris i vogël. Nga vizita në qytet, turistët shprehen të mahnitur nga kultura dhe arkeologjia. Korça dhe rrethinat e saj ende pa çelur sezonin turistik, po përjetojnë një bum turistësh të huaj, kryesisht ata të Europës. Në rrugët e qytetit tani më është kthyer pamja e zakonshme të shohësh grupe të mëdha turistësh të huaj, ndërsa vetë ata janë të mahnitur me Korçën. Qëndruam një ditë në Korçë, jemi nga Franca, na pëlqeu shumë, natyra e mrekullueshme, na pëlqeu shumë, vendi bukur, i egër në disa pjesë, ne vim nga Franca, është hera e parë në Shqipëri, Korça ishte qytet që të mahnit me arkeologjinë. Është hera e parë në Shqipëri, peizazhi është mahnitus, nuk mendonim se do të kënaqeshim kaq. Nuk kishim dëgjuar më parë për këtë vend, por po ikim me vlerësime maksimale. Uroj që turizmi këtu të rritet sepse ka shumë potencial. Edhe gujtat shqiptare tregojnë se Korçën francezët e cilësojnë si Paris i vogël dhe për herë mbeten të kënaqur. Jo tim një avor, me thënë ku kemi bërë komplet Shqipëri. Rrumbullak, nga pjesa e Krujës deri në fundin e jugut e përfundon me Korçë. Vinë më shumë në Korçë. Korça quhet Le Petit Paris. Paris i vogël. Të gjitha edhe në veçanti varrezat e ushtarëve francezë. Vitin e kaluar Juglindja mirëpriti më tepër se 700.000 vizitor, numër ky që pritet të jetë më i madh këtë vit. Ligji sponsorizimit dhe ai basteve sportive pritet të miratohen brenda aktiviti. Nga Korça, presidenti i Komitetit Olimpik Fidel Ylli deklaroi se dëgjesat publike kanë përfunduar dhe projektligjet janë gati për të dërguar në parlament. Ndërkohë projekti për stadiumin e ri të Korçës vijon të mbetet pezull për shkak të problemeve me tenderimin dhe mungesës së interesit nga kompanitë ndërkombëtare. Ligji i sponsorizimit dhe ai basteve sportive pritet që brenda këtij viti të miratohen. Këtë e ka bërë të ditur nga Korça presidenti i Komitetit Olimpik Fidel Ylli, ku është shprehur se dëgjesat publike tani janë kryer dhe pritet vetëm miratimi në parlament. Nuk kanë ngërç, kanë mbaruar të gjithë dëgjesat dhe shpresoj që brenda muajit dhjetor ligji do të shkojë në parlament për të votuar. Domethënë, kryeministri ka dhënë dritën jeshile, janë bërë dëgjesat me publikun, janë marrë mendimet e gjithë federatave dhe të Komitetit Olimpik dhe jemi gati tani vetëm për të bërë procedurat për të shkuar në parlament. Do të kemi një ligj sponsorizimi dhe një ligj bastesh që janë shumë të rëndësishëm për sa i përket sportit, artit dhe kulturës. Për Korçën, para 4 vitesh u premtua një stadium i ri dhe modern, por kjo duket se do të vijojë të ngelet premtim të paktën për 4 vitet e ardhshme, pasi ka patur ngërç me tenderimin dhe afrimin e kompanive ndërkombëtare. Është bërë tenderimi, por nuk u ofrua si firmë. Tani qeveria është detyruar të ndryshojë projektin, që biznesi privat që do viti investoj, nuk do viti investoj 100 milionë euro stadiumi, po s'pati interesin e vetë. Kështu që mendoj që shumë shpejt dhe kjo do të realizohet, ashtu siç po ndodh në Durrës dhe në Vlorë. Juglindja e vendit ka patur investime në fusha futbolli, volejbolli, tenisi dhe sportet të tjera, ndërsa kërkesa e korçarëve vijon të jetë stadiumi i ri. Të nderuar shikues, pikërisht në këto momente ka përfunduar punimet Kuvendi i Partisë Demokratike. Ne ndjekim live fjalën e zotit Berisha. Të darkës, këtu duhet garantoj çdo sigurisht se
kur janë për një vend mbi 2 kandidatura, njeri fiton, tjetri nuk fiton. Por një gjë theksoj, se në vlerësimin tim, ato kanë qenë kandidaturat më dinjitoze që janë paraqitur ndonjëherë. S'pari, së dyti, pavarësisht nëse marrin apo jo votat, çdo njeri prej tyre mbetet një aset i çmur i Partisë Demokratike. Së treti, çdo njeri që do ketë dyshimin më të vogël, do të ketë të drejtë të numërojë votat e veta. Kjo është maksimumi i transparencës që mund të bëjë. Zoti Berisha, sa transparent mund quhet procesi në kushtet kur lista e kandidatëve për Këshillin u publikua vetëm sot para nisjes kuvendit? A kanë patur kohë mjaftueshëm delegatët që të njihen me kandidaturat? Bravo. Tani, çfarë janë kandidaturat? Në tërësi janë kandidaturat të propozuara nga degët. Kësaj here, një specifike veçantë ka qenë se kandidaturat kanë ardhur nga degët. Dhe në qoftë se votreju, u votua sipas qarqeve. U votua, prandaj, në këtë kuadër, kandidaturat tjera që nuk kanë ardhur nga degët, nuk janë të panjohura në tërësinë e tyre, janë personalitete. Tani e tjetra, bravo. Cilësoni si problem faktin që u shkel statuti edhe këtë herë, zoti Berisha. U shkel statuti edhe këtë herë për publikimin e listave. Sanksionohet statut që duhen 5 ditë para mbledhjes së Këshillit Kombëtar, të Kuvendit Kombëtar, publikimi i listave. E keni, ju përgëzoj për leximin e statutit. Jo, e besoj plotësisht, jo, nuk e ve dyshim. Edhe një herë, nuk po e ve fare në dyshim. E ke shumë, e ke... Bravo, bravo. Në fakt, ka patur një vonesë nga degët në përcjelljen e tyre, sepse kësaj here, realisht, janë degët burimi kryesor i kandidaturave. Dhe të shpallim kandidatura pa degët, kjo nuk mund të realizoj, kjo qëndron, që thoni ju. Por kjo ka qenë arsye, sepse nuk është vepruar në këtë mënyrë siç është vepruar kësaj here, që në tërësi kandidaturat nuk kanë qenë të kryesisë qendrore, ka për tyre që janë të kryesisë qendrore, departamentet për shembull janë. Pra ka pasur shkelje statutit. Kjo një vonim po, sigurisht, vonim po. Por janë degë të cilat i kanë vonuar për arsye që s'duhet i vononin. Zoti Berisha, ju tha që i keni dëgjuar të gjithë diskutantët. A ju bëri përshtypje që nuk ishte asnjë zë kritik, domethënë gjithë zëra kritik janë jashtë partisë, jo brenda. Dhe i vetmi zë ndryshe mund të themi ishin deputetit CDU-s, i cili tha që i tha demokratëve të zgjidhin një kryetar të ri, një bord të ri, një president të ri. Keni një koment? Deputeti i CDU-s, Peter Bayer. I tha demokratëve zgjidhni një bord të ri, një kryetar të ri, një president të ri. E përgëzoj për sugjerimin që bëri. E kam mik. Po zërat kundër zoti Berisha, ju bëri përshtypje që nuk ka më kritika brenda partisë, po vetëm jashtë. Jo, nuk janë tamam ashtu. Po që se i ndoqe, si i kishin ndarë, po, ato që ndoqe në tërësi, ishin ndarë në tërësi në 2 pjesë. Njëra pjesë ishte vlerësimi nga i periudhës nga kuvendi në kuvend. Por ç'është e vërteta nuk ishte pjesë kryesore. Pjesa e dytë ishin sugjerime, ishin propozime, të cilat në vetvete fshinin edhe kritikën, por edhe konstruktivitetin, ndaj dhe ti marrim në këtë formë, por shiko, brenda Partisë Demokratike kritikat janë absolutisht një normë konstante. Një normë konstante, ju garantoj për këtë, janë norma më konstante brenda Këshillit Partisë Demokratike. Dhe
nuk e di si pash disa, po Partia Demokratike ka ca kritik të përhershëm brenda në Këshill. I dini vetë ju. Cili do? Disa demokrat ditën e djeshme ishin në një tjetër kubim. Asnjë demokrat nuk ishte aty, ç'është e vërteta. Asnjë absolutisht. I kemi parë në për protestat. Cili, jo, më fali minut. Tani që tu themi të vërtetën Osman, Jo, s'ka nevoj fare. Ata që folën, fali minut, ata që ishin dhe ata që folën, janë prej kohësh të ndarë nga Partia Demokratike, ose s'kanë qenë kur në Parti Demokratike. Se janë kritik? Jo, se janë kritik, jo. Nuk arsyet mbeten të ndarë. Apo të përjashtuar? Urdo, jo, nuk kanë ardhur vetë. Përveç ata që unë i kam quajtur të përjashtuar, por asnjë demokrat aty, asnjë demokrat nuk kishte në absolute që është me që ndjek PD-n dhe ka lidhje me PD-n. Kush? Janë data, kanë krijuar, ata më falin minut. Kush? Ish drejtuesi Degës Katar. Cili do që ndjek Saljanin i mbyll hesapet me PD-n. Dhe një pyetje zoti Berisha. Ysen Kadiu nuk di të ishte aty fare. Mirë, në rregull. Shumë mirë. Absolutisht, cili do që ndjek atë, do të ketë, do vazhdoj lidhjet me te. Me Partinë Demokratike s'kan asnjë lidhje. Ja u them unë këtu. A nuk është ky një lloj përjashtimi edhe ndaj kritikëve zoti Berisha? Jo, s'janë kritik ata. Ata po thonë që Partia Demokratike nuk janë kritik. Jo, nuk janë kritik ata. Shikoj, them gjë unë. Kritik ka sa të duash në gjirin e partisë që s'psojnë asnjë gjë dhe nuk pyet asgjë. Kurse ata kanë veprime konkrete kundër Partisë Demokratike. Në qoftë se ti, më fali minut. Kemi ndjekur pra kështu kryetarin e Partisë Demokratike zoti Sali Berisha, i cili është duke komunikuar me gazetarët në përfundim të punimeve të kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike. Ne këtu ndahemi së bashku, ju kujtoj se për zhvillimet më të fundit mund të na ndiqni në faqen tonë të internetit a2cnn.com, ndërkohë që me lajmet ne kthehemi në orën 19. Vazhdoni dhe qëndroni me programet e A2CNN në vijim. Faleminderit.